thot jam një iri në fes apo kam pranuar islamin. Mirë po familja ime janë vënë kundra dhe sa herë që flitet për faktin që u jam bërë musliman krijohen tensione të ashpra deri në sherrë. Për të evituar këto falem sa herë më jepet mundësia të falem fshehurazi dhe në xhami shkoj fshehurazi. Ju lutem më thoni si të veproj. Kemi të bëjmë një moment. Kemi të bëjmë me brezin e prindërve të cilët janë rritur në kohën e një sistemi totalitar, në kohën e një sistemi kur besohej se feja e vërtet është mosbesimi ose ateizmi. Dhe këta njerëz të rritur në këtë mentalitet dhe në këtë ambient kulture trashëgojnë më njëherë mbas kësaj një shtrembërim të imazhit mbi fen, mbi islamin, mbi atë që trajton feja dhe zgjidhjet që ofron feja për shoqërinë dhe për kohën që jetojmë. Ky është brezi i prindërve. Kemi brezin e rinis, adoleshentëve, studentëve, cilët mundohen së ollaten për gjithë një prehje, për gjithë një qetësi dhe nuk e gjejnë atë. Në shtëpi nuk e gjejnë sepse nuk ka frymë besimi. Në shoqëri nuk e gjejnë se nuk ka frymë sinqeriteti. Atë bëhet diku shkak që ai të lexojë diçka për islamin ose për fen, të frekuentojë objektet e kultit dhe aty njeriu shoh një botë kuptim tjetër mbi shpirtin, mbi rahatin, mbi lumturinë, mbi zgjidhjet e problemeve në jetë, mbi dhënien e përgjigjes për mesazhin dhe qëllimin kryesor që ka njeriu në jetën e kësaj bote, gjë që ai njeriu nuk e ka gjetë përgjigjen librat të shkollës, as nuk e gjen përgjigjen gazeta. Dhe fillon ky i ri të besoj, fillon të lidhet me Zotin, fillon të përmbahet disa riteve islame. Ndërkohë që kur kthehet në shtëpinë e tij, përjeton një mentalitet tjetër dhe ka të bëjë me prindër që e shohin fen si diçka që e lën njeriu mbrapa, si diçka që e bën njeriu të kthehet mbrapsh, nuk e lën të zhvillohet, nuk e lën që të përparojë, e kanë mashtruar njerëzit etj etj. Atëherë kemi këtu bën me dy me përplasje mentaliteti dhe botkuptimi mbi një të çështje që është feja. Fëmia është si zgjidhje dhe si alternativë, prindit e shohin si humbje dhe si shkatrim për fëmijën e tyre. Dhe këtu ndodh përplasja, sepse mungon kultura e duhur për të gjetë zgjidhjen. Çfarë problemi ka nëse fëmia shef se zgjidhja e tij se lumturia e tij, se prehja e tij është duke ndjek një besim, duke ndjek një fe. Ku do të nderohet prindi dhe do të respektohet, ku do të nderohet dhe do të respektohet familja, ku do të nderohet dhe do të respektohet farefisi, ku do të nderohet dhe do të respektohet shoqëria, ku do të jetë një korrekt në jetë, marrëdhëniet me njerëzit, marrëdhëniet me çdo gjë që e rrethon atë. Momentin që mungon kjo tolerancë, atëherë hasim në dhunë, hasim në përplasje, hasim presione, deri në atë fazë sa që ka prindër, për shembull, unë di dy raste në Tiranë që prindërit rregullisht i çojnë ose i kanë përgatitur letrat ose akuzat për fëmijët e tyre dhe fëmijët e tyre marrin gjilpëra të shmendurish rregullisht çdo dy javë. Pse? Thjesht se fëmia thotë që unë ndjej rehatin, ndjej qetësinë duke ndjek këtë besim. Di dy raste në Tiranë, di dy raste që ndodh në këtë formë. Pastaj ky fëmijë normalisht del nga natyra e tij, dëmtohet, ka probleme psiqike, kalon pastaj në probleme nervore, dhe kush është shkaku kryesor? Shkaku kryesor është mos njohja e prindit, ose mos pranimi i prindit që fëmia të ketë drejtën e tij për të zgjedhur diçka në jetë. Po kështu kemi të bëjmë edhe me një mangësi tjetër nga ana e fëmisë, për shembull. Kur sheh që prindi zbeson, mohon, kur sheh që prindi s'ka lidhje fare, domethënë me botën e besimit, me botën e shpirtit, me botën e mëshirës etj etj, don që ai të futet në atë botë që jeton fëmia etj etj dhe lind konflikti. Nga ana tjetër kemi edhe këtë rastin tjetër që për hir të fesë, siç kemi pas ndonjëherë ndonjë email, që për hir të fesë fëmia është konfrontuar me prindërit e tij, do thotë se nuk e kuptuan fen ashtu siç duhet. Atëherë duhet që të dyja palët tolerojnë dhe mundet që të dyja palët jetojnë paqe. Kemi pas raste që ka pas profet dhe fëmia e tij ka qenë mohues. Ose kemi pas profet dhe babai i tij ka qenë mohues, ama kanë jetuar në paqe. Kemi pas profet dhe bashortja e tij ka qenë mohuese dhe kanë jetuar në paqe. Dhe këto shembuj i kemi në Kur'an. Atëherë duhet gjetë gjuhën e mirë kuptimit, porosisim domethënë që fëmia me kujdes, me urtësi,
me tolerancë, me paqe, me dashuri, do të arrij inshallah taala të jetë bindës ndaj prindërve të tij. Në momentin që ato do të shohin se feja nuk i sjell atij probleme në jetë, nuk e lën me kuptimin pa punë, nuk e bën parazit në shoqëri e tjerë e tjerë, në momentin që do të shohin që djali i tyre pavarësisht është në fe, po është i parë në shkollë, pavarësisht është në fe, po në punë është korrekt, pavarësisht është në fe, po familjes dhe fare fisit i jep pozicionin që meriton e tjerë e tjerë, do të gjejmë edhe prej tyre mirë kuptim. Pra, duhet dhënë mesazh. Jo, më është edhe me rritjen e fëmijës, domethënë punët do të ndryshojnë, situata ndryshon. Për fëmijën do rritet normalisht edhe data, nuk.